Drejtori i Zyrës për Kosovën në Parlamentin serb Petar Petkoviç është shprehur se ideologjia e Ligjit Albin Kurti duhet të ndalet pasi vetëm kështu serbët dhe shqiptarët kanë mundësi të jetojnë së bashku dhe të zhvillohen. A i është prejusë që kërë ministri Kosovës duke i se i ka vëndet tërë vetës për të nëzitur konflikt dhe u në rajon, se nuk e ka të qatë konceptin e normalizimit të mardhënjeve dhe ndërtimit të besimit me skombeve, dhe dhe kësoj se Serbia nga në esaj ka përmbushur zotimet për gjërvizin e lirë pa kalkulime underground. Albin Kurti nuk po e kupton se njërzit e thjesht në Kosovë, që ofshin serba për shqiptar, nuk duan të jenë pengi e ideologisët të të, të u Por duan të jetoj në dhe të sikurt. Ata nuk të të përgjigje me uretje, por do të, të luftoj me vendosëmëri për të drejtat, lirin dhe dinitetin e tyre, tha Petkoviq të vetëmi që mund të kendi shkan kundu njëzve që lëvizin lëshën në rajonin ton, janë ekstremistët dhe izolacionistët, sepse ta janë në panik që njëzit e feve dhe kompeve të ndryshme, kanë kontaktet e bashpunoj me një tjetrin. Pas i shpikërish këllo i ljeri dhe me ndjetë gjërësie që i ndrydhë i delogjia e urejtjes, bitë të cilën kurti dhe bashkumentimtar e ti pëndërtojnë karjene e tyre politike, potencoj drejtori zërës për Kosovë dhe parlamentin sërë, Petar Petkoviq.